Ja, pra gjindemi këtu në kënokën e Vatesul. Në... Kën punishte? Në punishte, vend punishte në Vatesul. Një punishte e thjesht, krejt e thjesht. Ashtë jo ma dhe vetë e thjesht. Po e bukur. E falenderojmë për këtë muzikë. Ase, me, se boshku me Nazim Gryke. Po, e në shok të vjetër të dërvej shaqës me Nazimi. Po. Edhe në të dy kemi ngjerë tjerë, kanë ndek, edhe në. Rrushi i qimë jetë. Unë nuk jam këngëtar, unë jam shoqëru se jam kanë gjithë morën, po sa me animu pak i Nazimin edhe. Mirë shumë, jo, ti u dhe si fort. Ti zemët knoft, e knoft gjithë morën, po ti bëj që hile. E të lumë shenë durë, se i punën të mjetët. Pa, për këta, po, për këta jam... Të gona pak. Për këta jam mjetër. Historikun e... Zdo të me lëvdru vetin se jam mjeshtër, po më lëvdrujnë ju që i përdojnë, i blenë, i prejme, ju po më lëvdrujnë edhe unë mëse e kuj vetin si kur jam i mirë. Ja, je mjeshtër për konë. Mos i bjerë hasha o zanotit. Ja, ati është ma beti këtu se asë njerë zdo të me thonë se unë jam edhe ashtu. Pa te që ki të ka thonë zotit. Mi, pa jam, po... Se ka në gjithë kujtja unë. Mi. Në zdi me gjithë që pasit ti. Nishadha marën djem të nipët marën një tratë ditë, mos në ngellim. Po, gjësë si. Ti të djelë ashtë të ti. Ali këtu ti. Pa ti ja ku maru, ma ka pru me Andres pak, po... He, nipi. Që kjo është pasar si jotë. Nipi i syles. A njëve? He? Nga e gyshit. Po, do t'i njënë. Ja, me i maru në kretë dhe më punojnë, me i gdhenë, vetëm për tira nuk ka nafësit profesionale. Po, po, mësohen. Po, po. Që këta e në lopë e mi arë, mërë.